Transporti urban vion për të ditën dytë që të funksionoj me gjysmën e numrit të autobusve duke krijuar vonesa dhe mbi ngarkesë. Këto pamje vijnë nga stacionet e autobusit në kryeqytet. Duke qenë se prej kohësh Shoqata e transportit urban në një deklarat për mediat kërkon nga institucionet që t'i plotësojnë kërkesat financiare, ose në të kundër do të ulin deri në 20% kapacitetin e flotës urbane, ndërsa u munduan të sqarojnë se nuk duan rritje të çmimit të biletës, por indeksim. Se keni parë gjitha strukturat e Republikës Shqipërisë, kanë pas një rritje të çmimit në këto ko që flasim. Janë edhe shporta bazë ushqimeve, cilat janë rritur me 10 ose 20%. Ne nuk e kemi kërkuar një diçka të tillë, por kemi kërkuar indeksimin e çmimit, që do të thotë shohim se ku janë të ardhurat e shërbimit të transportit, sepse kemi të ardhur vetëm nga bileta dhe kostot tjera të mbarvajtës të sektorit janë rritur. Theksojnë se vendimi për të përgjysmuar autobuzët ka ardhur për shkak të vështirësive financiare. Ankohen se kanë neglizhencë të plot nga institucionet për kërkesat e tyre. Nështë të vëshojën shqitin nga 26%, është edhe eqja e akcizës ose takse qakullimit për naftën për sektorin tonë, duke qenë se është një sektor i cili një takse t'il rëndon edhe më shumë edhe është pa drejtë. Kjo erdi për shkak të se që kemi parë edhe djavët e fundit ose mujnë e fundit, çmimi naftës në treg është rritur me 10 ose 20%, duke qenë se është elementi bazë jonë, nafta, ndikon 3% në rritjen e çmimit, në rritjen e kostos në tërsi transportit. Para lajmërimi se numri autobusve do të reduktohet në 20%, do të sjellë akoma edhe më shumë probleme për qytetarët. Orët e pritjes do të shtohen, ndërsa ato pak autobus do të jenë të mbushur. Kjo rrezikon edhe më shumë për hapjen e moteshme të virusit. Përballë këtyre problematikave, Bashkia e Tiranës njoftoi të hënën se po monitoron situatën, por pa mbajtur një qëndrim të qartë.